Përshëndetje nga sofra shqiptare, pasi është koha e ftoftë me ju të ndaj një drekë apo darkë shumë të shijshme, ku kam përgatitur bukë shtëpie, cilat kanë dalë shumë të mira, të buta janë sikur pambuku. Kam përgatitur dhe pasol me mish të thatë, në një përgatitje unike e cili bëhet shumë i shijshëm. E kam shoqëru me turshi, kastraveca turshi. Besoj se kam ju pëlqyer kur ta shihni videon në vazhdim. Filloj me përgatitjen e kësaj dreke apo darke dimrore, e ku ka më mirë që ta përgatisin me grosh apo me fasole. Fillimisht morim fasulën, e laj mirë dhe e pastroj, me kam kullu dhe e kaloj te dena ku do bëj zirjen. Këtu kam dikon rreth 650 gram me fasole. Shtoj ujë, derisa të mbulohet niveli i fasulës. Ja vendos në skapakun dhe e laj që fasulja ta marrë një val. Grosha ka marrë një val, tash ja largoj në ujin e parë. Kam largu ujin e parë, tash ja shtoj 2 qep, kështu të plota, dhe do i shtoj mish të terur apo të thatë. Mish të terur apo të thatë i shtoni sipas dëshirës. Unë e kam kështu të coptuara në copsa mishin. Mund t'ja vendos në një copë të madhe ta coptoni më pas, vi po kështu në copsa më të vogla më mirë do e keni. Shtoj në ujë, përsëri derisa ta mbuloj nivelin e groshës. Ja vendosi kapakun, lë një vrim, kaloj avllin dhe në temperaturën mes tultës dhe të mesmes do e zi groshën dikun rreth 3 orëve. Qofse ka nevojë, do zini më gjatë ose më pak, varet, dhe gjatë zirjes nëse ka nevojë i shtoni ujë. Derisa pasuli është në zirje, ne përgatisim bukën, patjetër se ky pasul shkon me bukë shtëpie. Në enë kam dikon rreth 750 gram me miell. Shtoj një lugë gjelle të mbushur plot me maja buke e pluhur. Qofse përdorni të freskët, përdorni një katrore 40 gramshe. Për këto masat e miellit është mjaftueshëm. Qofse dyfishoni masat e miellit, atëherë do i përdorni 2 katrore, varet, një lugë gjelle me krep. Me bukën e shtëpisë nuk ka asnjë bukë tjetër, nuk mund ta zëvendësoni bukën e shtëpisë. Një lugë gjelle me sheqer, 3 lugë gjelle me uthull të bardhë, uthull ushqimore 9%, 3 lugë gjelle me vaj, 200 ml me qumësht të ngrohtë. Dhe për formimin e brumit na nevojitet uji i vakët. Masat e ujit asnjëherë nuk dihen fikse, hedhim kështu dhe direkt fillojmë që ta punojmë brumin. Formojmë një brum në trasinë mesatare dhe formojmë kështu duke e punu, duke ja shtu ujin gradualisht. Shtojmë ujë, punojmë, e punojmë derisa brumi plotësisht largohet nga dora. Pra dikon për 4-5 minuta bëjmë punimin e brumit. Kam punu brumin, është bërë një brum me trasinë mesatare. Tash se për brumit ja hedhim pak vaj kështu. Nduhem që vaji kaloj dhe nga pjesat e poshtme, që më lehtë të largohet nga ena pasi të dyfishohet brumi. E mbuloj me enën ku ndodhet brumi dhe e lajm që brumi të dyfishohet në ambient ngrohdhume për një orë gjys, derisa masa e brumit të dyfishohet mirë. Brumi është dyfishuar mjaftueshëm, siç e shihni është bërë krejt fije. Patjetër duhet që ta keni të dyfishohet mirë, që më të mira të dalin bukët. Tash i largoj, i kaloj kështu brumin tavolinë punës, hedhni miell në tavolinë, më lehtë do e keni që ta punoni.
Shbrumin e rokollisim kështu tek milli, shtoj mirë përsëri nëse ka nevojë dhe ngjeshim pak brumin. Me bukë të shtëpijës nuk ka vërtet shumë shkollë koha tëftë me pasur sidomos. Dhe tash brumin e ndoj kështu në pjesë më të vogla. Unë do e ndoj në 8 pjesë. Mundohem se cilës pjesë t'ja jap masinë e njëjtë dhe pjesëve fillojmë që t'ja japim formën e kuleçve, duke i rokollisë në mirë. Ja japim një formë të lëmuar. Kuleçt e formuar direkt i vendosim në tepsinë. Tepsinë e kam lyer me vaj. Në këtë mënyrë gjithë brumin e ndoj dhe ja jap formën e kuleçve. Kam vendosur kuleç në tepsinë, pak kështu shtypi secilën me dorë. I mbuloj me një pecetë kuzhine dhe i lën ambient dhome që të pushojnë dhe dy fishohen përsëri rreth 20 minuta. Buka është difishuar, mjaftueshëm, ka pushu. Tash marrim një tverr të vezës, një lugë gjelle me shmang apo kozë, mbaret se çka ju qëllon në shtëpi, pak vaj. Bëjmë një masë për lyrjen e bukëve sipër dhe e përzij mirë derisa këto të 3 përbërësi të bëhen në një masë. Me masën e formuar lyjmë bukët sipër. Kështu. Bëhen më të rreshkta dhe një shije më e mirë e bukëve. Kështu në këtë mënyrë i lijmë gjithë kuleçet. Dhe buka është gati për pjekje, kam nxjerr furrën në temperaturë 220 gradë dhe në atë temperaturë do i pjeki bukët për 20 minuta. Derisa buka është në pjekje, fasulja apo grosha është zier, e largojmë nga zjarri që të bëjmë përgimin. Këtu në tigan kam hedhur 100 gram me gjallë. Mund t'i hedhni gjallë, margarinë, puter, varet nga dëshira juaj dhe i shtojmë pak vaj dhe e shkrijmë plotësisht gjallën që bëhet bashkë me vajin. Pasi kam bërë shkrirjen e gjallëpit, tash nga grosha i largoj qepët që i kam shtu në fillim. Janë si mjaftueshëm, mundohem vetëm se qepët i largoj. Mundohem vetëm qepët, që mos marr asnjë kopër grosh. Tash i shtypi çdo qepër, dhe do i përboj. I përboj dikon për 7-8 minuta në temperaturë mesatare. Mundohem pak që t'ja prishi formën. Qepët i kam përboj mjaftueshëm, janë zbutur mirë. Tash ja shtoj një 2 lugë gjelle me miell. Përsëri e përboj masën duke e përzier rreth 2 minutave. Po duhet bëni përzierjen vazhdimisht që mos diqet mielli. Mjaftueshëm kam bërë përgimin, tash ja shtoj një lugë gjysmë të gjellës me biber të kuq dhe masën e përboj vetëm se për disa sekonda që mos diqet biberi i kuq. Vetëm sa ta përhapim, në përgjithë bigoni, biberin e kuq, mjaftueshëm është. Tash fasulin e kthej në zjarr. Ja shtoj një lugë gjelle, mbushur plot me vegetë apo me krep, varet nga dëshira juaj, dhe ja shtoj qepën e përkuar. E përhapim masën.
në gjithë të nxerën, kështu fërgesën e përhapje. E kam përzier mirë, tash ja shtoj kështu një gullash të konservuar, dhe jep një shije shumë të mirë pasulit. Një sekret cilin e kam mësuar nga nëna ime, zakonisht kur ke shumë mysafir, kur përgatit ke grosh, kështu, ja hetke një konzervë kështu me gullash dhe groshës ja jep ke gullashin një shije shumë të mirë, e përzi masën dhe në temperaturën mes të ultës dhe të mesmës do e zim për 30 minuta, nuk ja vendosim fare kapakun, kështu do e zim. Kam largu bukën nga furra, ka dalë shumë e mirë, ka aromë jashtëzakonisht mirë. Mbulojmë kështu, e lojmë që të ftohet derisa pasuli të jetë gati. Buka është ftohur, pasulin e kam largu, nga zjarri ka dalë shumë i mirë, shkon shumë tash koha e ftohtë. Buka është gati, është bërë si pambuk i butë, ja si duket brecia. E kam shoqëru këtë drejk apo darkë me kastraveca të shi. Besoj si u ka pëlqy motra dashura mënyra se si përgatis drejk apo darkë tradicionale me pasull dhe bukë shtëpije, cila ta knaq syrin dhe ta ngo barkun, gjithë ju që e përgatisni në këtë mënyrë ju bëft mirë. Ju lutem këtë video të ndani të shoqët dhe dashamirët tuaj, mirëmbëjtje nga sofra shqiptare deri në recetën e radhës.